sotme pasdite e fillova në Mitrovicë, atje po fiton Faton Peci. Prej Mitrovicës vazhduam në Vushtrri, atje po fiton Sylejman Meholli. Prej Vushtrrisë vazhduam në Obiliq në Kastriot, atje po fiton Halil Thaçi. E tash erdhëm këtu tek ju në Fushë Kosovë, a po fiton Valon Prebreza? Dashur qytetarë të Fushë Kosovës, në këtë vend që është zemra e Kosovës, jo vetëm për shkak të pozitës gjeografike, por për nga pesha që ka për zhvillimin, historinë dhe përditshmërinë tonë, Jemi mbledhur sonte bashkë këtu për të folur për të kaluarën që e dimë, për të tashmen që e jetojmë dhe e përjetojmë, por sidomos për të ardhmen që do ta ndërtojmë bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje që do të udhëheqë pas këtyre zgjedhjeve e me Valon Prebrezën që do ta bëjmë bashkë kryetar të komunës. Fushë Kosova ka qenë shpesh shembull i brutalitetit ndërtimor që gabimisht është quajtur zhvillim. Këtu ka pasur ndërtime dhe qeverisje pa plan. Rezultati është një Fushë Kosovë me infrastrukturë të dobët, me mungesë të hapësirave publike, me shkolla të tejmbushura dhe me zhvillim të pabarabartë midis qytetit dhe fshatrave. Qytetin në dëm të ambientit, pra në dëm të shëndetit të qytetarit. Një qytet duhet të zhvillohet me vizion, ashtu që secili sektor të jetë në harmoni me njëri-tjetrin. Për ta ilustruar këtë që po them, i bjen, nuk mujna me ndërtu veç objekte pa infrastrukturën përcjellëse. Nashta edhe mujna, po manej një shi që po bjen, rrugët tona po na duken si lumej. E kjo nuk ka me ndodhë mo. Projektin e ngrohjes së qytetit, kryeministri veç e përmendi. Do ta fillojmë mandatin e parë dhe do ta përmbyllim në mandatin e dytë. Një projekt i domosdoshëm që do të na kursejë xhepin e gjithsecilit prej neve. Po ashtu, ndërtimin e kampusit të shkollave të mesme në lagjen Nakarat, e cila do të lirojë hapësirat ekzistuese ku qytetarët tonë, nxënësat tonë, fëmijët tonë do të kenë mundësi që të mësojnë në ambiente të nevojshme dhe të domosdoshme për të nxënë dijen e tyre. Kosova nuk pret mo, Ndryshimi veç se ka ardhë. Shihemi në fitoren e madhe, shihemi të dielën mramja, ku do ta festojmë së bashku fitoren. Mirupafshim! Ju faleminderit shumë!